Në sheshin Skënderbej, ku ka nisur sot vaksinimi masiv, sa po kam pritur edhe Kryeministri Rama, shëshuruar nga Zmeja Manastir, ju e ndjekim. Kjo, tashmë, janë duke kryer procesin e vaksinimit. Ne kemi dhe karigët, por për të ruajtur krijohet konfuzion, ndërkohë që po ecin shumë shpejt radhët. Kryeministër. Përshëndetje. Tashmë janë 4 poste vaksinimi në çdo boks. Shëndet, shëndet. Gjithë mira, po. Përshëndetje. Shëndet. Me shëndet. Shëndet. Post vaksinimi. Shëndet. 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 Vjojmë, bëjmë një ecje në përgjatë gjithë posteve. Përshëndetje. Shëndet, shëndet. Me shëndet. Shëndet. Me shëndet. Do gjithë të shkoj mirë. Me shëndet. Dhe porta të në. Mirë. Shëndet. Shëndet. Falem dirit për kontributin edhe portave të armatosura. Falem dirit. Shëndet. Lohet pak. Ja dhe pak. Ja dhe shpejt, e bjen radha shumë shpejt. Me respekt, shumë të matë. Shëndet. Shëndet. Kishim vën atje të radha atje, kishim vën disa karike. Po, i vëm, i stjelim tani. I kemi në fakt këtu, po i shpërndajmë. Në do se në reshta me karike të gjada, që t'ullim në reshta dhe të rrimë. Dakord, dakord. I vëm tani. Ja, vemi këtu të dalim. Dalo. Urni gjigante, o gjigante. Shëndet, shëndet. Një mjetu bërë ditë. Shëndet. Morë dhe. Kemi se në banon vaksinë. Shëndet, shëndet. Më mbarë. Shëndet. Shëndet. Shëndet, shëndet. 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 Kryeministër Majta. Dalojnë pak. Shëndet. Shëndet, me shëndet.
E bërë? E bërë, apë më ndërë që bërë. Shëndet, edhe 100 vjetë. Shëndet. Faleminderit. Gjyshe. Shëndet. Shëndet. Mirë, super, forca. Po, preministër, preministër. O, preministër. E bëra vaksinën, por nuk po e kemi shpikë të fatë të të ndu fjallë. Shëndet, shëndet. Falëneri me të më të mëdha në këtë botë i keni juve. Jo, unë po shumë të talë të tjetë. Dhe them të, tja të shtrasë. Në momentin e duhur, në vëndin e duhur, Shqipërisë, ju gjithë në njëri u e duhur. Lërë i këto shëndet, shëndet, më lërë tani, më lërë, shëndet. E kanë nga zemra. Shëndet, shëndet. Ku në varë? Ja, në qito këtu. Jo, këtu, ja. Shëndet.